Biden'i ose politika e Washingtonit pasardhjes së Bidenit ka qenë shumë më e ftohtë me Turqinë dhe për këtë arsye jo në mënyrën ndoshta zyrtare, por si suport Erdogani dhe për diasporën turke që ka në Amerikë, në fakt tregon gishin që tashmë këtë zgjedhje të jenë për Donald Trump, qoftë jo vetëm turqit e Amerikës, por edhe muslimanët e Amerikës, ato që ndikohen nga Erdogani të paktën, këtë shpreh, kurse mesazhi telefonata, një bisedë telefonate që bëri me Bidenin për të uruar të kaluar dhe shqyrë që kështë shpëtuar. Kjo në fakt në median turke ka bërë edhe bujt e madhe, sepse ka qenë edhe vetë një ditë antidemokratike për Turqinë, kur para 6 viteve është bërë një puçushtarak këto, por tentativë për puçushtarak, në të njëjtën kohë ka qenë një sulm kundër demokracisë dhe në lidhje me këtë Erdogani e ka stimuluar shumë bukur në telefonat me ish presidentin Trump dhe tashmë kandidat për të qenë përsëri president. I ka si që thatë edhe pak më parë aty që i ka uruar të shkuar dhe forca e një presidenti, e një lideri karizmatik që do të jetë për të mirën e Amerikës dhe për të mirën e mbarë grobit, është që edhe pasi që dohet me një plumb në vesh, përsëri ai ngrihet në këmbë, ngret dorën dhe thotë do të fitojnë demokracia, dhe kjo tregon konsolidimin e demokracisë në popullin tanë dhe largpamësinë e kësaj, dhe kjo Erdogani shpreh që të ndikojë në marrëdhënie më të mira. Por nëse i kthehen pyetjes suaj Esmeralda përsëri, Erdogani është më shumë pro Trump se sa pro Biden. Vazhdon në linjen e Orban dhe të liderëve të tjerë pak më konservatorë. Po, në fakt, nëse e shohim edhe vetë Erdogani, është po të thuash nga këtë lloj, nga këtë tipa. Nga kjo prerje. Dhe bot, nga kjo prerje, nga kjo kalup janë në mënyrat të ndryshme, po e njajtë i kalup. Edhe këtë nërmën që të ndimboj njëri tjetrin. Por në fakt, nëse e shohim nga marrëdhëniet turko-amerikane, nuk është që në kohën e Biden kanë qenë më mirë, por është shumë interesante që partia Erdogan dhe vetë presidenti Erdogan ka një marrëdhënie, ose si mund të themi një përkraje shumë më ndryshe me Trumpin, edhe pse në politikat ndërkombëtare, qoftë në Siri, Irak, Izrael, Palestina e Rusinë atë, normalisht që kanë politika shumë të ndryshme me Trumpin, por gjithsesi interesat e shtetërore për Turqinë janë që të jetë Trump. E kuptojmë.